A është gjëna, thotu nuk tu të mbidekjes as 1%. Alhamdulillah, pa, thot i fali pas kohë namaz. Frika nga vdekja duhet shikohet nga dy pozicione e para, e muslimani, që e di se ka më shku të zoti, për mes dekjes ka më shku të gjeneti, vdekja është dere gjenetit, është më shku të rahmeti Allahut, vdekja është sebe për më largu për sprovave të dunjas edhe vështirësive. Atër s'ka pëse më utut nga kjo aspekt. E di që ka më shku të zoti, përgatitet për më shku të zoti, elhamdulillah. Pse më utut? Por nëse nuk tutet prej vdekjes, për arsye se thot, ku ekziston bota tjetër, si desi, ta qesin 2-3 kubik dhe nuk e ka monat gajle, edhe pra nuk beson edhe nuk tutet, për këtë sebeb, stakfirullah, atër kuku për ta, kuku për këtë njeri, kuku për këtë njeri. Ti mas i falë 5 vaktit, elhamdullah, nuk je prej kse kategorie që më hanë vdekjen, që më hanë botën tjetër. Më thonë, prandaj, qëfar themi? Themi, du të kesh një qëfar tute e cilat shtyn deri të ibadetet. Nëse i ke ibadetet, elhamdullah. Allahu Gjellë përdo në Koran, keni frikë ditën në të cilën keni më këtu të Allahu. Pra dita kiameti, dita gjukimit, botat tjetër, elhamdullah, Allahu të fortësoftë.